shtretje dhe fitore. Kryeministri Berisha, i shoqëruar nga kandidatët për deputet të Partisë Demokratike në qarkun e Vlorës, ka rrugtuar drejt fshatit Sevaster. Ai ka ndaluar në rrugën Drashovic-Kost, ku ka përgëzuar forcat e ushtrisë për punimet në këtë aks. E mëtej u ndal në fshatin Vajz. Në takim me banorët të kësaj zone, kryeministri pasi ka folur me banorët e zonës, i ka garantuar ata se i gjithë zona do të plotësohet me infrastrukturë, ndërsa ka premtuar edhe zgjidhjen definitive të problemeve të energjisë elektrike, duke theksuar se tashmë linja e re që po ndërtohet në gjithë bregun dhe hidrocentralet do të sistemojnë definitivisht të zonë. Ai theksoi se plotësimi me infrastrukturë i zonës sjell mjaft të mira, jo thjesht për zhvillimin e kësaj zone, por edhe për resurset që ajo ka, duke theksuar dhe parkun arkeologjik të Amantjas, i cili me ndërtimin e rrugës është lehtësisht i vizitueshëm. Urbanizimi i këtyre zonave është vitalizimi i tyre, është rivlerësimi i të gjitha pasurive natyrore që kanë, i të gjitha potencialeve. Këto janë zona me potencial të madh blektoral, por e vërteta është që gradualisht janë zona të cilat mund të kenë dhe mund të kultivojnë ullishtet më të mëdha të vendit, mund të kultivojnë dru frutor të gjitha llojeve dhe të cilësisë më të mirë, krahas blektorisë, por janë zona me një potencial turistik të madh. Fakti që kjo rrugë, e cila ka qenë rrugë tradicionale kombëtare, rindërtohet dhe lidh me Tepelenën, por lidh dhe me Amantjen, një qytet i cili ka rrejt e historisë sonë dhe qytet që do dojnë të vizitohej nga çdo turist që viziton Vlorën, Orikumin. Pra, ndërtimi i kësaj rruge është me një impakt të madh në njërin nga zonat shumë të rëndësishme të jugut të vendit, lidh Tepelenën me Vlorën. Kreu i Partisë Socialiste një 2 javë më parë tha, ku je Selam Musa? Tani unë i them që Selam Musaj, së shpejti, me Cadillac apo me BMW, do vi nga Tepelena në Vlorë. Nuk ka nevojë të vi me gun, po vjen shtruar, se rrugë po i ndërtoj. Duhet përgëzoj edhe kompaninë TRIS, i kompani e cila është shquar për punët e saj cilësore në mbar vendin. I falënderoj të gjithë ekipën e tyre, sepse këtë rrugë shumë të rëndësishme për ne, po e ndërtojnë në 1/3 e kohës. Po e ndërtojnë në një kohë rekord. Edhe 6 kilometra kanë ngelur për rënë në Sevaster. Unë po shkoj dhe inauguroj segmentin Sevaster-Kalivaç dhe faktikisht një aks rrugor hyn në trafik dhe një aks rrugor shumë i rëndësishëm. Një aks që gjallon gjithë të zona, është me rëndësi të jashtëzakonshme. Të gjithë banorët e Vajzës, të gjithë banorët e kësaj zone, dhe shpreh dhe u garantoj që çdo projekt të këtyre zonave, të këtyre komunave, qeveria do e financoj, u gëzova me njoftimin që më dhatë se kemi ujë, se kemi ujë sjellsa. Ju garantoj se shqetësimin që shpret për rrjetin e energjisë elektrike do t'ja përcjell dhe do bëjmë gjithçka për ta fuqizuar. Një investim i madh prej 58 milion se 60 milion euro në energji fillon shumë shpejt në mos ka filluar në rrjetin në Unazën, do të ketë filluar në Unazën e Jugut. Unazë e cila qarkon jugun e Shqipërisë dhe synon të përmirësoj ndjeshëm cilësisht parametrat e energjisë elektrike. Krahas Unazës janë një seri hidrocentralesh që ndërtohen në këtë zonë, gjersa të filloj Vjosa, se pastaj Vjosa pa diskutim i jep fund
në mënyrë përfundimtare disbalancës prodhimit të energjisë dhe derisa të fillojë Vjosa, edhe këto hidrocentrale dhe Unaza do të sjellin parametra shumë më të mirë të energjisë elektrike për të gjithë zonat e jugut. Kryeplaku i fshatit Vajz ka vlerësuar arritjet dhe premtimet e mbajtura në këtë zonë, ndërsa ka falenderuar qeverinë për ndërtimin e kësaj rruge dhe zhvillimin që po merr e pritet të marrë gjithë zona e fshatit Vajz dhe fshatrave përreth. Të falenderoj që sot ti ndodhesh në fshatin Vajz, në fshatit e poetit madh Ali Aslani. Kemi kënaqësinë, kemi midis nesh për këtë dhuratë kaq të mirë, kaq të bukur. Që unë ta thash dhe çfarë që ne kemi fshatar që janë Vlorë dhe po vinë Vajz për të bërë atë kënaqësinë e tyre, sepse këtu siç thatë dhe juve që ka vend për blegtori, ka vend për frutikulturë, ka vend për të gjitha gjërat. Unë nga zëmbra falenderoj dhe tu kemi me jetë gjatë. Investimi i Fondit Shqiptar të Zhvillimit tashmë ka marrë formë e një pjesë e mirë e kësaj rruge është hapur tërësisht, ndërsa përfundimi i saj u garantua se do të përfundojë brenda afateve të përcaktuara në projekt. Kreu i qeverisë ka vlerësuar dhe firmën zbatuese të projektit për punën e mirë që po bën në shërbim të mira banorëve të fshatrave të Lumit të Vlorës.